që ngren kolonat e përzgjerjen e hekurit me kolonat lidhjen e hekurit, e kurthys. I thash, po pse po ikën? Pse ikën? Sepse këtu paguhet 400.000 lekë. Ndërkohë tha, thash ku ka ikur? Tha ka ikur në Malzi ku paguhet 700 euro. Paguhen dhe sigurimet shoqërore, i paguhet dhe sigurimi i jetës. Tha, po për një në punta në Maqedoni është 1.100 euro. Pa folë pasaj për Greqinë, që sigurisht pagesat janë më të larta. Dhe për Italinë. Dhe për Italinë. Po flasë për Greqinë, Italia nuk diskutohet. Tani, pyetja është, si duhet ndërhyrë sipas teje shteti në këtë pikë? Pra të leta lëm anash mungesën sindikatave ku shteti s'ka dhe në i faj. Mungesën sindikatave është mungesë sindikatash, mungon vullneti i... Pa i di pse ka faj dhe shteti dhe sindikata? Prit pra, dakord. Do doja të kaloj për te sindikatave, se s'besoj që është vetëm presioni sindikatave që duhet ta bëjë këtë. Duhet ta bëjë dhe shteti vetë, apo jo besoj. Sidomos një shtet që thot rrogat e punojësve publik do t'i çojë 900 deri në 1.200 euro, duhet kujdesi që dhe sektori privat t'i ketë pak a shumë në këtë nivel. Pra ju si mendoni ju do ta bëjë shteti këtë? Sepse vërtet më intereson ta... Është fajtor edhe për mungesën e sindikatave të forta, sepse kodi punës nuk zbatohet në Shqipëri. Kemi një inspektorat pune këtu në Shqipëri, që nuk shkon për inspektim, po shkon për të vjelur taksën e korrupsionit. Sepse kodi punës, po ju marrë një rast, në Shqipëri thotë që nuk mund të heqësh nga puna një drejtues sindikate, në qoftë se nuk merr leje nga vetë sindikata. Pra vetë kodi punës garanton vend e punës së krye sindikalistit. E kemi ligjin të mirë. Pavarësisht është jaftë apo jo, por vetëm që është kryetari sindikate... Kodi, pikërisht për të mbrojtur sindikatën, thotë që ti të heqësh nga puna kryetarin sindikatës, duhet marrësh pëlqimin e vetë sindikatës. Çfarë na ka ndodhur ne sa herë kemi ndihmuar punëtorët që të organizojnë sindikata re? Kryetari sindikatës është heqë me herë nga puna, në bulqiz, mes minatorëve, në fasoneri, në call center, dhe në momenti që t'ja pret kokën i sindikatës sapo lindur, punëtorët friksohen, gjyqet zgjasin me vite, punëtorët janë emigracion, shumica e minatorit bulqizës që ne kemi ndihmuar të organizohen vitet 2019-2020, sot janë punëtorë ndërtimi në Gjermani, më kupton? Kanë ikur nga jo minjerë, sepse kushtet e punës tyre, e drejtat e punës tyre nuk respektohen. Tjetra, ne në programin ton kemi rritjen e pagës minimale, sepse mendojmë që është emergjencë mbajtja e forcës punëtore në Shqipëri. 6.000 lekë vjetra paga minimale bruto. Sepse mendojmë dhe njëherë që mbajtja e forcës punëtore është emergjencë. Nga ana tjetër, ka dhe një problem, se ka ca sektor kur pagat janë rritur. Sepse kur mungon fuqia punëtore, do diçka e rritur. Mos se turizmi ka një rritje, po. Tani, edhe turizmi ka një problem, se turizmi është sektor me punë të zhvazhdueshme. Çdo të thotë, punon 3 muaj, pastaj 9 muaj je shef dielli. Punon 6 muaj. Tani është rritur, është 5-6 muaj. Vazhdojmë të jemi te 3 muajshim. Shumica e punëtorëve të turizmit jemi tek 3 muajshim në. Po ju si e shikoni, sepse Berisha thotë do t'i paguajë shteti ato rrogat për 9 muajt e tjerë. Ka masa për një pjesë punëtorëve të Berisha është më shumë i majtë i pagë minimale, ne kemi projektin tonë, sigurojmë një pagë minimale. Duhet një projekt. Mirë po, është shumë e rëndësishme që të vendoset një raport i drejtë midis pagave dhe çmimeve. Se po ju marr një shembull. Paga mesatare në Shqipëri është rritur, apo jo? E themi këtë gjë. Mirë po, çmimi i një të drejte bazike si ajo strehimit është rritur 2-3 herë më shumë. Pra, me statistika, çmimi i apartamenteve në qytete si Tirana është 2-3 herë rrite 2-3 herë më shpejt se sa rritja e pagave. Mirë po, është fenomen botror, ëh? Vendet e tjera, po e them edhe një herë. Vendet e tjera ndërhyjnë me politika. Tani sa kohë në Shqipëri? New York është tmerr për shkak. Parisi është tmerr. Londra është tmerr. Po janë qendrat e financës botërore. Ne jemi fundi i Evropës për shumë gjëra, po kupton? Si një ish emigrant në Londër, e di që mund punoja, e kisha punë mund mes Londrës në BBC, po ama detyrohesha të banoja në fund zonës tretë, sepse disproporcioni është shumë i madh. Ka vajt metri katror 1.400 euro, 1.500 euro. Edi, po këtë e vendos tregu. Në një, po ja ta them, nuk është tamam tregu, pse? Sepse ka një spekulim të madh imobiliar. E dyta, ka pastrim parash. Ka në Tiranë sot, sipas studimeve, 51.000 apartamente bosh që as jepen me qera, as shiten. Pra këtu kemi një skem që shkon për te logjikës tregut. Se kur ti ke treg të shëndetshëm, si do e zgjidhni? E para, luftojmë ose pak të organizuar një politikan duhet nëpërmjet institucioneve, Melioni, nëpërmjet institucioneve luftojmë krimin organizuar dhe parat e pista, një. E dyta, bëjmë një taks të shkallëzuar për apartamentet e tretat, katërtat, pestat, që do të thotë, ne programin tonë, kush ka një apartament, apo dy do paguaj kaq taksa se të paguaj. Sot kanë vetëm një dallim midis apartamentit parë dhe dytë, dhe pastaj nga dyshje sipër është niveli një lloj i taksimit. Ne duam apartamentit tret ta ketë dyfishën e taksës të apartamentit të siç e ka Greqia.
duke rritur për çdo apartament shtesë dhe kësaj ti merr një masë nxitse në mënyrë që ai që ka shumë apartamente mos i leverdis ti mbaj për të spekuluar me çmimin, por o ti shes o ti jap me qira. Dhe kjo po pikërisht, por ti fus me qira, sepse kësaj pak do të binte çmimi i qiras, tu rritet çmimi i qiras, rrit akoma dhe më shumë çmimi i blerjes së apartamenteve, ndërkohë që pagat rriten shumë pak dhe prandaj ikin të rinj, sepse thotë si mund bleu një shtëpi në një vend si Tirana, Durrësi, sot shtresa e mesme, sot që flasim, shtresa e mesme nuk mund blej shtëpi as në periferi të Tiranës. Po flasim për stresën e mesme. Punëtorët ta ndërrojnë, kush ka ndërtuar shtëpinë vitet 90 ka pas fat, të tjerët punëtoria sot, po sot as stresa e mesme. Ju keni bërë një studim fatabilitetit të kësaj që mund të funksionojë? Po. Ja tani po ju marr një rast. Ka disa shoqata të ekspertëve të ekonomisë dhe të biznesit që kanë lexuar dhe vlerësuar programet e partive politike. E di cili program ka dalë i pari për realizueshmëri? Programi Lëvizjes Bashk. Referoheni qendrës Altax, qendra që zakonisht janë të biznesit. Një think tank apo çfarë? Jo, janë qendra studimore, domethënë qendra studimore që kanë analizuar. Nuk e di nga so, nuk i njoh fare. Nuk i njoh fare. Ju lutem lexoni, unë thjesht kam lexuar raportin e tyre, kanë vlerësuar, kanë vlerësuar programet e çdo partie, nga 5 pikë të mundshme, ne kanë vlerësuar me 4.5 dhe ishim e para parti për sa i përket realizueshmërisë programit. Pra edhe programi më i guximshëm, edhe programi më i realizueshëm, se kemi shpenzuar shumë kohë, 1 vit e 3 muaj, mbi 50 vet, për të punuar për atë program. Prandaj po them, gjërat që po diskutojmë këtu nuk janë thjesht lizë dëshirash. Më kujton Beppe Grillo në Itali. Ide të realizueshme. Kur ka bërë komicion e fundit, mitingun e fundit, para se të merrte pushtet, i deklaronte turmave që unë thoshte ai, ne me 4 riga ligj do ta zgjidhim korrupsionin. Edhe turma i shkonte nga pas, në mënyrën më të tmerrshme sipas mendimit tim. Gjëra duhen parë konkretisht, të tmerrshme se të thuash në praktikën burokratike të një vendi tradicional burokratik siç është Italia, do ta zgjidhësh korrupsion me 4 riga, me 4 rjeshtra që thuhet në shqip, është edhe do të vi turma pas të shqetëson, nuk kemi të bëjmë me shoqëri demokratike. Se s'kemi edhe shumë minuta, Arlin. Çfarë të përbashkëte ka ky pozicioni Beppe Grillos me pozicionin e Lëvizjes Bashkë? Se nuk kemi 4 rreshta. Ne kemi një kapitull të tërë, shumë faqe, vetëm për reformat dhe institucionet e reja për të intensifikuar luftën ndaj korrupsionit. Kërkojmë një agjenci të re të pavarur për politikat parandaluese të korrupsionit. Kërkojmë ligje të reja për konfliktin e interesit, kërkojmë një ligj të ri për financimin e partive. Të gjitha këto janë projekte ligjore në mendimin ton. Pra nuk duam të jemi populistka, sa dua sharlatane populiste edhe Shqipëria, që del njëri aty me mikrofon thotë do bëj gjithçka, do ju bëj Zvicër brenda natës. Se kjo ide e Zvicrës e Evropës, e kemi dëgjuar që në 90. Unë kam qenë fëmijë për herë të parë në 90, në 91 kam dëgjuar Zvicrën e Evropës. Madje t'ju them edhe një gjë tjetër. Mbaj mend vitet 90 da thoshin që janë vaporët me mallra nga Sazani deri në Itali, janë njëri mbas tjetrit, e mbaj mend këtë nga fëmiria ime, dhe sa të ndryshoj sistemi, thoshin, do vinë të gjithë dhe do kënaqemi. Po, teoria çekut bar. Utopira e populizma i dëgjojmë shpesh, por ne vime i program serios. Arlin, një pikë ku ju keni tërhequr, keni prekur nervin, që nuk është kollaj t'ja prekësh nervin kryeministit Rama, ka qenë ajo e pensioneve. Atëherë, nëse më thua 2 minuta, cila është strategjia që ti si e mendon ti bësh presion qeverisë nesër, se nuk besoj që ti mendon që do fitosh zgjedhjet në 11 maj. Por prezenca futja politika aktive e Lëvizjes Bashkë sigurisht do shtoj presionin pozitiv ndaj qeverisë për të ndryshuar gjërat, jo thjesht për ta kundërshtuar atë. Siç është bërë deri më Unë për pensionet mund të bilbiloj për orë të tëra, e di pse. Se kam 2 vjet që studioj personalisht. Është gjë e vetme që kam bërë nga pama studimore, 2 vitet e fundit studioj çështën e pensioneve. Kjo Mashorans pati një sukses fillimisht në zgjidhjen e krizës pensioneve që e trashëgoi nga qeveria Berisha në 2013. Pastaj sigurisht pensionet është skem piramidale, ajo gjithmonë skem piramidale sepse a e di pse bëhet skem piramidale nga që në Shqipëri emigron masivisht forca punëtore dhe ka një informalitet jashtëzakonisht lartë. Shifra zyrtare, formale e informalitetit në Shqipëri është 44%. Unë mendoj që është 50% po t'i referohemi dhe institucioneve tjera ndërkombëtare. Që thotë, 1-2 veta që punon, nuk ka mundësi të paguaj ose nuk i paguajnë sigurimet shoqërore. Qëse nuk luftohet ky fenomen, nuk ka për të pas kur zgjidhje çështjes pensioneve. Dhe zoti Rama është ndjer në vështirësi nga ne, jo vetëm se ne kemi mbledh pensionistët, po sepse ide tona ka qenë
serioze, të realizueshme. Nuk e di a keni vënë re. Ma thuaj sepse kjo se s'kemi. Pra ideja është sot një njeri që potencialisht është i mërzitur për shkak pensionit ulët dhe nga gënjeshtra 30 vjeçare nditur në këtë temë, thotë, "Ok, ta dëgjojmë të profesorin na thot pak si ne kemi program pensioni minimal 21.168 lekë sa duhet të jetë të reja, sa duhet të jetë minimumi jetik dhe pensioni mesatar keni dhe minimum jetike keni realizuar? Po. 21.168 lekë pensioni minimal dhe pensioni mesatar nga 18.000 sa që është sot 33.000 lekë. Kemi bërë një llogari dhe duhen rreth 1 miliard euro çdo vit shtesë në buxhetin e shtetit. Shtrohet pyetja, ku do gjenden këto para? Po ju marr një faktor, informalitetin punë, sikur të përgjysmohet. Korrupsioni. Jo, nuk shkojtë e korrupsioni, jo. Prandaj them dëgjoj me seriozitet. Lufta ndaj informalitetit, sikur ne ta përgjysmojmë informalitetin, ta bëjmë sa Maqedonia. Jo sa Gjermania, sa Maqedonia ta bëjmë, 20-22%, ne do të mund të rikuperonim 530 milion euro çdo vit. Shoqëruar kjo me rritjen ekonomike, me rritjen e pagave, nuk do kishim fare nevojë. Pra e thonë të ketë një fond shtetëror që i kompenson pensionin? Jo, nuk është fondi shtetëror, ky është të shtohen parat që paguen për punëtorët në fondin e sigurimeve shoqërore. Në çdo vend botës, sot, nga buxheti i shtetit, në çdo vend botës, edhe në Shqipëri, nga buxheti i shtetit kompensohet pjesa që mungon. Dhe këtu shkojmë pastaj te lufta ndaj korrupsionit, lufta ndaj evazionit fiskal dhe gjithçka. Përgjysmimi i informalitetit do shtojë kontribute. Pra gjysma e problemit zgjidhet vetëm duke përgjysmuar informalitetin. Po tash dukesh informaliteti, por nuk zhduket informaliteti për një vit në Shqipëri. Se ka problemi i thellë. Sigurisht. Para 100 vjet nuk do të zhduket sa dukur në Itali apo në Francë. Se nuk është kaq keq, është 50%. Prandaj po them, vetëm lufta ndaj informalitetit do i siguronte këto. Pastaj imagjinoni lufta ndaj evazionit fiskal e shumë gjërave të tjera, e korrupsionit dhe kapjes shtetit dhe shpërdorimit parave, do të garantoni fonde jo vetëm për rritjen e pensionit, si po thoshim ne, por edhe për të investuar më shumë në arsim dhe shëndetësi. Ne kemi bërë një analizë ekonomike, financiare të gjitha premtimeve tona. Për mendimin tonë këto janë të realizueshme, për mendimin e ekspertëve të pavarur janë të realizueshme. Prandaj unë jam shumë krenar për programin tonë dhe më pëlqen fakti që zoti Rama dhe Partia Socialiste ka një 2-3 javë që kanë ardhur te tezat tona. Se mua zoti Rama më thoshte sude me gjyslyke, se thosha minimum jetik, pension minimal. Tani ka dalë vetë zoti Rama dhe thot pension minimal 200.000 lekë vjetra. Okej, pra në një farë mënyrë keni arritur një mini sukses vogël edhe pa u bërë kundërshtarin të flasë me gjuhën tonë. Të gjitha partitë po flasin me gjuhën tonë. Këtë fola unë për presionin pozitiv, pasi deri tani jemi mësuar me këto sharjet e baltën që hidhen nga partitë tjetra, ndërkohë mungojnë oferta konkrete dhe pozitive dhe shumë që palët vinë. Në fund fare do doja t'ju paraqesja shifrat sipas sondazhit të Angelo Qeri këtu në ABC News ditën e hënë. Dy gjëra. Juve ju nxjerrin në nivelin 2.1% në shkallë kombëtare, që nuk është shifër e vogël, dhe ndërkohë ama nga ana tjetër zoti Rama dhe Partia Socialiste e konfirmojnë në kuotat e 50.9%. Ndërkohë që ne pranojmë, është një gjë që ne pranojmë gjithë që ka një shumicë solide të majtë në këtë vend. Pra e bie që pavarësisht se zoti Rama perceptohet sipas jush si rrëshqitur djathtas apo drejt qendrës, unë do të thoya edhe djathtas deri diku, prap shumica e të majtës identifikohen tek ai. Keni një shpjegim për këtë? Sondazhi më i mirë në 2023-shin për mua si kandidat për kryetar bashkie ka qenë 2.2 apo 2.3% më jepte. Mbas një jave unë mora 4.8% votave. Dakor. Prit një sekondë. I marr me rezervë sondazhin. Pra unë i marr me rezervë, nuk po them që manipulojnë qëllimisht. Por do ju flas nga përvoja ime. Për këtë këtu them unë, për tjerat nuk e di. Ka marrësh gabimi. Marrësh gabimi kanë. Edhe për te marrësh gabimit gabojnë për ne. Sidomos kur janë shifrat e vogla, marrësh gabimit është bëhet i rrezikshëm. Më lejo t'ju jap arsye pse. Çdo ditë unë takoj shumë njerëz që më thonë, jam me ju, po kam frikë. Punojnë administratë, punojnë policinë bashkiake, punojnë në policinë e shtetit, punojnë në post, punojnë mësuese, jam me ju, po kam frikë. Tani, këta njerëz kur i pyet anketuesi, e kanë vështirë thotë jemi me lëvizjen bashkë. Me shumë gjas thonë jemi me Partinë Socialiste, thotë ti kemi larg, ç'ta duhet. Pa ç'ta duhet ta deklarojmë haptas. Ka gjitha sondazhet Arlendi i paraqiten. Po, asnjë sondazh nuk e kap dot frikën. Jo, frikën jo, patjetër. Frika e qytetarit në derë që thotë për këtë do votosh është të jetë problematike. Edhe në Amerikë edhe në Amerikë është problem, do nuk duhet ta them fare. Prandaj në Shqipëri është shumë vështirë të bësh sondazhe, sidomos për lëvizje bashkë nga të gjitha partitë ka dhe qëndrime shumë të forta. Pra të jesh publikisht me ne që i bijem oligarkisë, pushtetit, opozitës, gjithkujt, është tronditse për një qytetar. Në këtë kuptim. Dhe kjo është vlera juaj kryesore. Pa dhe pyetja e fundit lidhet me këtë. Çfarë garancie ka për votuesit shqiptar që është zhgënjur këto 30 vite, që temi kenë garanci që këtë kjo lëvizje që thotë që është bashkë me ta, nesër të jetë bashkë me palën tjetër. Sepse ndryshe nga çdo parti tjetër,
që është themeluar një muaj para, ka marrë pjesë në zgjedhje, pastaj është shpërbër mbas zgjedhjeve, ne kemi si aktivist që nga viti 2011 që luftojmë, dhe partinë e kemi themeluar në 2022, 11 vjet aktivizëm, pa u tunduar për të qenë parti. Pra, pa u tunduar për të qenë parti. Po të ishim oportunist që me zi pristin për të bërë deputet, do bënim si gjithë tjerët. Një vit për para, bënim ca akte simbolike, themelonin partinë hynë në zgjedhje. Kemi pritur 11 vjet, biles më shumë se 11 vjet, gati 12 vjet. Ishit të majtë. 12 vjet, tamam, sepse në janar me dhjetori bje 2022-shit, 12 vjet aktivizëm të përkor dhe nuk kemi tunduar asë njëherë nga pushteti. Kështu që ndershmëria jonë është e padiskutueshme edhe si njerëz, edhe si bashkim organik qytetarësh. Ardin Qori, faleminderit shumë që ishte me mua sonë në këtë emision që kushtohet fushatës dhe suksese në 11 maj. Faleminderit. Artur, faleminderit që ishte me mua në këtë emision dhe sukses Arlinit. Rikthehemi pas pak, ku me mua do të jetë kolega imi Priscilla Gjikondit dhe përballë kemi një kandidatet, një orë ardhur nga shoqëria civile për Partinë Socialiste, Iris Lorasin. Kthehemi pas pak.